Superliga e basketbollit të meshkujve ka zhvilluar ditën e djeshme ndeshjet e javës së 5, ku Teuta kryeson në renditje. Vëmendja kryesore në këto përballje u fokusua mbrëm në Pallatin e Sportit Aslan Rusi, ku ndeshën mes tyre ekipet e Tirana Neptun dhe Teuta Basket, kampionët në fuqi. Një ndeshje që jo vetëm nuk I zgjënjeu pritshmëritë, por rezultoi një spektakël I vërtet, ndërsa ata që festuan ishin kampionët, djemtë e detit, krenaria e qytetit të Durrësit. Bregdetarët dolën me 2 pikë nga ndeshja e mbrëmshme, duke triumfuar jo vetëm rezultatin, por dhe dhuruar një loj mjaft të bukur. Ndeshja fillimisht startoi jo pa gabime nga të dyja skuadrat, aq sa kur kishin kaluar 4 minuta loj, rezultati në tabel shënonte 2-2. Por skuadrat nuk vonuan dhe I ndezën motorët e tyre, dhe perioda e parë mbyllet me rezultatin 19-15 për Tiranën. Djemtë e detit janë më mirë në periodën e dytë, ku fitojnë 25-23. Pjesa e mbetur e ndeshjes shoqërohet nga një spektakël I vërtet në parket, ku tek Teuta dhuron show dyshja amerikane Bruce Satterwhite. Mjaft argëtuese është dhe gara e 3 pikëshve, ku lojtarët e Teutës Satterwhite realizojnë 7 quajtje të sakta dhe Lilaj 4. Pas një baraspeshe në 30 minuta loj, Teuta bën diferencën në fund të takimit, duke bërë të sajnë suksesin dhe mbyllur ndeshjen me 99-93. Kalendari I javës së 5 të Superligës është mbyllur, Dinamo Kamza 64-97, Vllaznia Partizani 96-83 dhe Tirana Neptun Teuta 93-99.